Ju përshëndesim dhe ju falenderojmë fakt për pranimin e intervistës edhe për këtë lidhje për të diskutuar mbi një temë që është shumë aktuale prej muajsh tashmë. Ne kemi folur për avantazhet dhe dizavantazhet e inteligjencës artificiale në një kohë kur mediat ndërkombëtare janë duke synuar pikërisht edhe për të pastruar, le të themi, botën virtuale nga këto imazhe, video dhe audio të gjeneruara nga inteligjenca artificiale. Por do doja të pyesja. Pikërisht në kohë delikate, siç janë zgjedhjet, qofshin ato në Shtetet Bashkuara të Amerikës apo në Shqipëri, çfarë ndikimi mund të ketë kjo inteligjencë artificiale? E para janë një, është një përqindje shumë e madhe që po flitet që në social media mund të qarkulloj mbi 40% e kontentit që qarkullon sot në social media, është prodhimi inteligjencës artificiale. Pastaj impakti që do ketë, u besoj që do jetë i madh, sidomos duke qenë që edhe inteligjenca artificiale është shumë e vështirë të kontrollohet edhe ligjërisht, që çfarë do të thënë kjo gjë, vetëm dy shtete le të quaj po tentojnë të rregullojnë pak inteligjencën artificiale, siç është Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, për të vënë rregullat se si do përdoret, ku do përdoret, që të ruajë të drejtën e autorit, të ruajë që mos gjenerohet deepfake etj me radhë, por Ne e dim shumë mirë që bota ka 8 miliard banorë dhe një pjesë tjetër e botës është pak kundra këtyre dy shteteve që unë përmenda pak më parë. Sot shumica e inteligjencave artificiale që janë të krijuara në Europë ose në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë kritere dhe ruajnë logjen se çfarë krijojnë etj me radhë dhe nuk mund të prodhojnë për shembull deepfake për persona publik, për politikanë etj me radhë. Por ama nëse kjo AI mund të ndodhet me serverat e tyre të procesimit, mund të ndodhet në Rusi, në Bangladesh, në Pakistan, në Indi etj me radhë, shumë e vështirë të kontrollohet. Unë do të them një rast që u përdor inteligjenca artificiale në zgjedhjet e vjetshme në Turqi, ku ju bë opozitës një nga kandidatet për kryetarëve të opozitës në Turqi, dy ditë para zgjedhjeve, i doli një video deepfake erotike, dhe ai dha dorëgjën më një herë, që sa doli video për të ulur panikun të qytetarët e vetë etj me radhë, sepse në vendet si në Turqisë që konservatorizmi është shumë i lartë etj me radhë, shumë e vështirë që në fund fare të bindesh opinionin publik që kjo gjë nuk është e vërtet, por për të ndalur pikërisht këtu dhe tek kjo çështje në fakt, për te bisedave që sollëm ditën e sotme, kemi parë edhe video të tjera që janë qarkulluar kryesisht me Donald Trump dhe Kamala Harris ku ato shfaqen si një çift, por çfarë është aftë inteligjenca artificiale të bëjë, sa mund ta mashtrojë njeriu dhe sa realistike mund të jetë videot apo audiot e krijuara prej saj? Shiko, sidomos me versionet e fundit të librarive, me sorën e ChatGPT-s etj me radhë, këto që janë publike në public domain, këto AI, po nuk është e thënë që në treg momentalisht qarkullon AI vetëm ato që ne i dimë emrin. Ka modelet e inteligjencës artificiale që janë ndoshta edhe për përdorim brendshëm në Rusi, në vendet që u përmenda edhe pak më parë, që mund të arrijnë edhe nivele shumë të larta perfeksioni. Dhe siç e përmendëm pak më parë, duke qenë që këto shtete nuk kanë kritere sigurie, privatësie, nuk kanë rregullator, atëherë bëhet shumë e vështirë për të kontrolluar inteligjencën artificiale. Në fakt pikërisht te ky rregullator do doja të ndaleshim. Flasim fakt juve vetë shpresë se Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian le të themi janë ato dy le të quajmë hapësira, organizata, vende, të cilët në fakt janë duke bërë edhe një punë të mirëfillt në mënyrë që të hartoj le të themi një shkresë apo edhe të caktësoj një rregullator. Por si do të ishte e mundur kjo gjë nëse mund të bëhemi pak më praktik për ta shpjeguar? Po qoftë edhe njeriu me syrin e lirë të tij, vërtet do ta ketë aftësinë për të kapur ato detajet vogla të videove të Jo, nuk do ta ketë edhe kjo është vetëm maja e icebergut e inteligjencës artificiale. Ne po shohim që po ecën me ritme të frikshme. Ndoshta edhe mbas 5 ose 10 vjetësh ne do të gjejmë që ndoshta inteligjenca artificiale do të kundërvihet njerëzimit në një moment të caktuar, dhe ndoshta njerëzimi do duhet të jetë bashkë në këto në ato momente. Ndoshta do të gjejmë fakti që një inteligjencë artificiale sulmoi Iranin për të hedhur një bombë atomike në një vend të caktuar, sepse po ecën me ritme shumë shpejta.
Dhe pastaj edhe Mark Zuckerberg kur përmendi për që nxori modelin inteligjencë artificiale para disa ditësh, përmendi një histori në 2017-ën kur kishin krijuar modelin e parë të inteligjencës artificiale dhe mbas 6 muajsh modeli inteligjencë artificiale kishte krijuar vetë një gjuhë brenda dhe ishte bërë pa kontrollueshme. Kështu që ju deshën të frikni servera dhe ta rikonceptonin edhe njëherë gjithë modelin e inteligjencës artificiale, që duhet themi që inteligjenca artificiale është një nuk është më një mjet, por është një agent në një qenie tjetër, le ta themi që mund të riskojë edhe njerëzimin. Mirë, zoti Kallanxhi, në fakt ne kemi parë për gjatë ditëve të fundit, por edhe viteve të fundit, siç ti e the, dhe rastin e Turqisë ku ka ndodhur një manipulim nëpërmjet inteligjencës artificiale. Ndërkohë në të njëjtën kohë kemi parë që sepërket zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Washingtoni ka deklaruar se kanë pasur raste dhe indicie për ndërhyrje nga Kina, për ndërhyrje nga Irani, pra aktor armiqësor. Ndërkohë kemi paralelisht dhe situatën e inteligjencës artificiale, ku do të jenë zgjedhjet e para këto presidenciale në SBA, ku do të ketë një ndikim kaq të madh. Kush mund të jenë pasojat e saj në këto zgjedhje? Tani zgjedhjet në Amerikë janë përfshirë drejt fundit, fushatat kanë mbaruar, sepse sa për info, amerikanët kanë filluar të votojnë që javën e fundit të shtatorit dhe janë duke votuar edhe sot që po flasim ne. Thjesht në datë 4 nëntor do dalin votimet, pastaj nuk e besoj që do të influencojnë në gjë me AI, pastaj një sfidë e madhe është bërë edhe me TikTokun, edhe me regulatorën e social medias. Ka qenë në senatorët republikan të Donald Trump që ishin ata që i shqetësonte pak ndërhyrja e Donald Trump, sepse fliteshe që TikToku kishte një algoritëm që ishte në promovim të Kamala Harrisit, por që të ngeni pastaj në çështje konspiracioni. Pastaj sa për çështjen e AI-t, ju përmendët edhe dy shtete sipun e Iranit që mund të jenë edhe shtete që mund të jenë duke zhvilluar modele të inteligjencës artificiale që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e dinë se çfarë bën edhe nuk e dinë se çfarë niveli kanë arritur këto AI. Zoti Kallanxhi, juve shprehet në fakt se rreth, nëse nuk gabojmë, 40% e postimeve në botën virtuale aktualisht janë të gjeneruara nga kjo inteligjencë artificiale. Edhe në fakt, platforma X, me opsionet apo software të saj, me mundësitë të saj, është munduar që deri në një farë pike të qoftë vendosi burimin e informacionit apo të cilësoj që është një... Platforma X e Elon Musk ka një problem ma tani, se duke qenë që është vetë pak në konflikt interes, duke qenë që... Vetë platforma ka një inteligjencë artificiale, Grok, e quajtur Grok. Është Grok, po. Dhe edhe ata kanë shumë probleme me drejtën e autorit, me shumë gjëra tjera, sepse ti nuk mund të përdorësh kontentin për të trajnuar një inteligjencë artificiale që është një model biznesi për ty dhe nuk mund marrësh kontentet e bizneseve që kanë intellectual property atë gjë dhe mund të përdorësh for free. Kështu që sfida ca po ka nisur, por që do jetë shumë e vështirë, sepse nëse sot AI që janë prodhuar në Amerikë dhe në Bashkimin Evropian lën një log por çka kanë prodhuar dhe kur do t'i duhet autoriteteve ta vërtetojnë nëse është bërë nga ky software apo nga ky software tjetër, ata mund ta vërtetojnë, por ama nëse këto software të inteligjencës artificiale janë prodhuar në Azi, do të pothuajse e pamundur për të kuptuar nëse i ka krijuar AI apo jo. Pra sfidë pas sfide është edhe kjo gjithë histori. Nuk marr parasysh edhe numrin e jashtëzakonshëm të njerëzve të cilët kanë në dispozicion edhe këtë zhvillim teknologjik në telefona, në kompjutera, mund të kenë disa telefona, kompjutera prodhojnë materiale në kohë reale të shumë fishta, të cilat janë, siç thoni edhe juve, gati të pamundura për t'u detektuar nëse janë të vërteta apo jo. Por po themi ChatGPT-ja sot ka IQ-n 160, domethënë IQ-n e ka të njëjtën sa Albert Einstein për vetëm një vit e gjysmë, kështu që imaginojmë pas 5 vjetësh kur IQ-ja e ChatGPT-s shkoi 1600. Por teksa folëm për platformën sociale X, të cilët kanë vetë një inteligjencë artificiale. Nga ana tjetër kemi edhe rrjetin social Instagram, pjesë e kompanisë më Meta. Gjithashtu edhe në Instagram bëhet jepet opsioni për të saktësuar apo për të cilësuar nëse një material i postuar është gjeneruar nga inteligjencë artificiale apo jo. Edhe Instagrami në një farë mënyrë në mënyrë vetëdijshme të pavetëdijshme është probleme me Bashkimin Evropian, sepse ka përdorur kontentin e përdoruesve të tyre të Bashkimit Evropian
të qytetarëve të Bashkimit Evropian pa lejen e tyre për të trajnuar një model inteligjente artificiale, kështu që sfidat sapo kanë nisur, Bashkimi Evropian është shumë burokrat për çdo detaj të mundshëm, edhe është gjëja më e mirë që kërkohet në këto raste. Por që ndoshta në të ardhmen ne do kemi shoqëri avatarësh, ndoshta do jetë edhe pak më e vështirë për tu. Që deri në far pikë e kemi apo jo me virtual reality, me njerëzit që jetojnë me Roblox, sidomos po rrisim edhe një gjeneratë që është Generation Alpha, që janë një gjenerat pa foto në social media. Dhe nuk e besoj që kjo gjenerat do ketë social media ashtu siç e kemi pasur ne me çdo gjë tonë personale online, me Facebook-un më pas. Pikërisht, kështu që ndoshta me përdorimin e teknologjive, me avatare dhe me blockchain-in që të vërtetojmë që kjo avatar është i verifikuar dhe më pas të merret parasysh ajo çka ka thënë personin në fjalë, do duhet ta bëjmë sepse do jetë shumë e vështirë më pas për ta kontrolluar gjithë këtë gjë. Zoti Gallanxhi, duhet ndalem edhe një tjetër informacion të rëndësishëm sa i përket aludimeve që ka për inteligjencën artificiale. Në fakt, kompania Meta dhe gjithashtu rrjetet ndryshme sociale kanë kufizuar përmbajtjen politike në këto platforma dhe qytetarët që duan të ndjekin më shumë politik mund zgjidhen një opsion të caktuar për ta bërë diçka të tillë, por në feedin e tyre apo në kryefaqin e tyre diçka e tillë nuk figuron shumë shpesh. Pra ka një rënje të tendencës për të parë politik në rrjetet sociale. Po çfarë po ndodh? Pse po ndodh diçka e tillë? E para njërë, varet nga target audienca dhe nga platforma që jemi duke folur. Për shembull, në Facebook është leximi shumë i lartë i linkeve, portaleve e tjemërat, sepse njerëzit argjojnë më shumë kohë në Facebook për të lexuar lajme e tjemërat. Pastaj, në platformat të ndryshme ndryshon edhe mënyra e komunikimit, dhe njëherë, edhe politika arron se kujt i drejtohet, ndonjëherë me të njëjtin linjë editoriale komunikon si në Facebook, si në Instagram, si në TikTok, kur realisht janë duke komunikuar me tre segmente audiencë të ndryshme dhe bëhet shumë e vështirë për ta. Por që do kemi këto zgjedhje që do kemi ne në Shqipëri, unë besoj që do inteligjenca artificiale dhe këto deepfake do fillojnë do përdoren, ndoshta mendoni vërtet se do të përdoren edhe në Shqipëri? Besoj se po. Besoj se po se me... A kemi pasur shenja të para deri tani? Jo, nuk kemi pasur shenja të para deri tani, sepse është një armë shumë e fortë që mund të përdoret edhe humbe dhe sensin pastaj kur fillon të përdoret shumë shpesh dhe bie gjithë kredibiliteti i linjës të komunikimit në momentin që vërtetohet kjo gjë, por ne po shohim që inteligjenca artificiale po ecën me ritme, do të ndryshon në ritmi nga muaj në muaj dhe imagjinojmë mbas po flasim zgjedhjet do jenë vetëm mbas gati 8 muajve dhe janë shumë kohë për inteligjencën artificiale për të trajnuar dhe për të kuptuar edhe për të prodhuar një kontent sa më identik drejt realitetit. Pse besoni se mund të përdoret edhe në zgjedhjet në Shqipëri, zgjedhjet e ardhshme vitit 2025? Besoj sepse para njëherë është viti 2025, mund është e vetme mënyrë për t'i dhënë ngjyra gjithë komunikimit dhe për ta bërë pak më kontravers një fushatë elektorale. Zotë Kallanxhi, ju falenderojmë që ishit në faqja 4. Faleminderit.